Në, unë ma shumë veç me termina punoj. Prej 2008-ës, kështu që ja kom nis veç me termina punoj. Mu për natë Bajramit, deri në tre sabahit tu punu. Ka në zonë edhe katërshi. Pa gjumë Se, pa gjumë, tu punu. Qa ka diçka që del naj maqinë ose naj sen trend, unë jam i pari këtu që i marr maqinat. Ky, ky zanat është i mirë. Me dasht, me dasht zanatin, Ka edhe pare edhe Përshëndetje, unë jam Kujtim Muzaqi, punoj frizer që 23 vite, e kam lokalin edhe në rrugën B. I ofrojmë këto shërbime, bëjmë qethen e flokëve, ngjyrosjen, rrojen, flokë të gjata, të shkurta, ngjyrosjen e flokëve, të gjitha shërbimet që janë për frizer na i bëjmë. Na këtu punojna pi, pi orës 9 deri në orën 8. Dielleve jemi pushim. Këtu jem me, me nipin, i kam edhe dy punëtorë tjerë. Kërkesat janë ma shumë te, te rinia. Te rinia se tash që i kanë qeth tash përpara, tash këtë modele të reja. Tash me fejte, me me zerrëm të forte, me valaga, me sene kështu. Po, po, normal se dikush është, është marakli shumë, është ves-ves, do të me këqyrë me detaje, me ja nxjerr fejtën mirë, me ja bo kufizimet, këto senet. Përgjithësi i kem klientat e mirë, i kem krejt kështu detaje të mirë, me krejt myshterit, Në, unë ma shumë veç me termina punoj. Prej 2008-ës, kështu që ja kom nis veç me termina punoj. Prej, prej zvoglis, u ko një farë pronari që kom marrë zanatin prej tij, një farë biserit, ashtu s'e di, e falenderoj ato shumë. Ti atë jep ata marrë zanatin edhe më ka hi n'qef shumë, edhe këtë zanat e du. Nuk është edhe zanati i lehtë vëlla se ti ke me nejt po, ti ke me nejt tënë ditën kështu në kom, pi qafës e kështu sene nuk është zanati i lehtë. Këto sidomos që tash ngjyrosjen e mjekrës, flokëve, sene kështu krejt, tash u hi, u hi në treg u hi. Tash kam myshteri, kam klienta çdo tri ditë që vijnë mi pre flok. Çdo tri ditë vijnë mi pre flok. Si t'i dalin pak kështu me në rane, vijnë mi pre flok. Përgjithësi, unë si t'ja nisi me pre flok, e kam alkoholin, i dezinfektoj, ja qes, ja qes kjo, që kjo është 80% veç limon, ja qes to, edhe ja nisi me punu, përgjithësi. Gjithsecili klient. Këto mbromje, krejt dezinfektohen, i çoj atje, me gërshon, me krejt, e kam qito që i bëj për klienta. Pastërtia është qysh thojnë gjysa e shëndetit. Këtu kom investu, ja kom jep qysh thojnë hakun, për, për gjithçka, për klienta, për krejt, qa ka diçka që del naj maqinë ose naj sen trend, unë jam i pari këtu që i marr maqinat. Këto, për këto në Vushtrri, hala nja nuk është shumë, ka, është me, me rrumje me krejt e bojna komplet 5 euro. Sene qysh po shtrajtohen, edhe këto vëllojnë tash gradualisht ka me hypë edhe këto çmimi. Pallma në xhenet. Edhe është një myshteri që ja bona, ja bona terminin, edhe u vanova ja 5 minuta. Edhe po ma bën, ai e ka emnin Besnik po paslik e, e thrasin. Edhe ma bën e tha, kujta po vjen, tha se u myta tu mill pallma në xhenet, tu lexu. Dhuratë prej Eminit, Allahu e shpërbleft edhe ato, se i kom thonë qa po kqyr mu ma bon ai një një të mirë edhe ma propozoj qito. Që edhe myshteria me bo me prit seni këtu, e lexon, edhe, edhe unë hi sevap, edhe, edhe shkon shpërblimi. Sa është e rëndësishme për një frizer me konë maqina qysh do të ose maqinë profesionale që vetojnë tënë? Për, për momentin, kjo, kjo ka kushtu që kjo dikun 300 euro, në edhe në zbritje. bil. Kjo është modele më e reja që thonë. Edhe kjo për shembull ky valli, këto ky valli 100 vjetori i maqinës. Po, i keni maqinat të klasit parë. Klasës parë janë. Për, për maqina jam kështu si Sa dalin. është e rëndësishme maqina e mirë ose është shtrejt për me i flokët? Kur të ki maqinën, maqinën e mirë, gjysën e punës ta leton. Maqina, ha? Maqina. Kujtimi foli për punën që po e bën, po. Me që jemi këtu po provoj edhe në uh, me hjek flokët pak të ndreqi pak mjekrën, të shfrytëzojmë mundësinë me provue me hjek flokët në Vushtrri. Përveç që është me pi çaj, thonë që kanë qebapët e mirë, po edhe frizerët i kanë begi me menësh. Hajde, Kujtim bismillah. Ky, ky zanat është i mirë. Me dash, me dash zanatin, ka edhe pare edhe mund për natë bajramit, deri në tre sabahit tu punu. Ka më zonë edhe katërshi. Pa gjumë të Se, pa gjumë, tu punu. Se e, e ke pa se bajrami e ka një farë jeshije. Vini prej flokë, sene, mu ndreq, mu pregadit për bajram. Qaj klient që del i knaq, ka me t'i pru edhe 3-4 veta tjerë. Ka me pru shoqnin Ka me pru shoqnin rrethin e djalin e hallës, tezës, krejt, akrabon. Kjo është qysh qysh thojnë në rreth. E merr kohë, është pak të vështira ja. Vallahi, Varet në karakter. varet edhe pi mjekrës, se kajherë e përfundoj premjen komplet derisa e ndreqin një mjekër për shembull. Të merr kohë. Është më ndishme, ha? Është më ndishme, ma jam me kufizu, jam ja ndreq, jam ja dikush për shembull me e zë me bo. Kujtim ata që fejohen ose martohen kanë ahengje familjare. Nëse që lypin pak ma shumë kujdes, Po, ose në ata që kanë mu feju edhe ose që kanë mu martu, një javë ditë përpara më thirrin. Për, për m'ja bo terminin edhe më më kallzu për shembull filan datë që kaq mos më mos me shku në ikona në sen me më përkujdes tani veç për ta. Për me ndreq mirë. Sepse ajo ditë s'kthehet. Ajo bash. A ka ndodhur herë me harru në termin në ikona? Jo për martesë, po kështu në përgjithësi. Po, po ka ndodhur. Ka ndodhur që jo. Po tash, vallai me të kallzu drejt, se tash që jam po punoj edhe atje në Prishtinë në rrugën B, po ka ndodhur, se i kom thonë, hajde në ora një, ka kujtu që këtu në Vushtrri, ka ardhë atje në Prishtinë. Aha.